As qesh e as qajdot. Këto ishin fjalët e para të ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri pas dhënies së vendimit nga gjykata e shkallës së parë në krimet e rënda, ndërsa ka shtuar se këtë të premte do të ketë edhe një dalje për mediat. Me rezervoni drejtën ta përtyp një këtë që këtë estradë që ndodhi, se gjykata më tha që nuk jam kriminal, nuk jam trafikant, nuk jam pjesë e një grupit strukturuar kriminal, po me gjithë sa kushurin mi kam përdorur emrin tim, atëre unë kam shpërdorur detyrën. Do më lini ta përtyp, se më duket një, do më asë qesh dot, asë qaj dot, po nesër, po juftoj që të ndajmë bashkë ca mendime, po kudi unë më duk një gjë e tipit të i pa fajshëm, po s'kemi këllë që të ta themi. Kështu që, ja, prisni deri nesër, unë nesër do komunikoj me mediat. Ministri i brendshëm më jetë gjatë në 30 vitet e demokracisë në Shqipëri, u shpresë se gjykata e dënoj se disa kushurin të ti përmëndën emrin e ti. E kam pak vështirë t'ju them një gjë kristal të qartë, se më thanë si e trafikant, po me që i ke kushurin, kesh përdoruar detyrën, që të themun tani? Si t'ja bëjtë, për gjithë kushurin të idiot që kemi në farefis, dhe duhet më bëgjësi, se unë nuk e di, dhe unë duhet ta kuptoj. Për 2 vjetë keni ndjekur procesin e shekullit, edhe u ka të ndisë kokoshi një thel, thot populli, po, ku di unë. Më thanë që ke ca kushurin që kanë përdoruar emrin tënd, kështu që kesh përdoruar detyrën, ç'të them? Vendimi është ç'mund t'ju them? Ruani veten nga kushurimi.